Po, shpresojmë nga cina, kena bua matë mirën tonë, të ditë e servitis, mas pejet kena bua një ditë përshim që me muarë vedin, që shë thaë e të njeri, kena bua nga ditë amërimet vogla, shpresojmë që nesë të rekuperohen, e të eta vërteta, shpresojmë që me e fitu, në që shdo në eshe hime me e fitu, shtu që edhe në eshe me pejen, nuk ka se bua një paracitje të keqe, ishe paracitje mirë ekipit, thjesht pak fati edhe disa gabime tona nuk të lirun të fitujmë në eshin. Shpesojmë që nesër me një lojt mirë në përgarin e publikut, shpesojmë të arrim fitore në Port Bagalik. Aktivizimi juaj në pjesën e dytë në pej e dha me te për fort skuadrës, mendoni që ka ardhur forma juaj e durë sportive të shmën? Forma jeme nuk ka se s'ka kënë nga cikë, por të janë në vendimit që i mërë të njerë përsoj për këtë litave që i halë në fushë, që që i përshdo sekundë nëse minutë që ja jemi mundësia me hi në fushë dhe jabi maksimumit tonë, si gane jemi, si gane në zhëllitari që është në sëllë. Ka nërë shumë litarë të vojë, është arritur e harmonizimi me pjesë një dhe të skuadrës, apo të duhen që jenë dhe kohë? Po, si shtalë të njëri, është e vërtetë që ka nërë shumë litarë, po pas përshyta di litarë që s'kan shumë që ka nërë, duhet pak kohë që të i kuadrohen me ekipin, dhe ato janë blemi cilësorë, shpresojmë që i të inkuadrojë sa ma shpetë në grupin e ekipit dhe pëse jo të kemi para qitet mirë dhe fitore. E që pjesë të Vllaznisë dhe vitit e parashme kërë është falë kampion, e ka stopin kjo Vllaznia si vjetme për të rritur këtë objektiv? Kena posë lituar të mirë, por edhe lituar që kena konar, jo lituar të mirë që konar, të posë për ashtu ishë edhe vendor që kena, afrimin e Shestanit dhe pjesë tjetët ekipit, Paslija, Shabani, Irake, unë personalisht, shpesojmë që të arrim të qatë mirë, duke marë hapa së hapi që dëneshe, edhe fundë më dhe shifit rezultatet konkrete.